Sa gjatë jam tu ja premtu këtë video. Finally, këtu është, sot kam e ja u prezentu produktet që i përdori vetëm për fluk. Para se t'ja nisi prej kësaj kutije, i kam këtu edhe dy perla, cilët nuk e di se çka kisha bë pa to. Numër 1 është bio shampoo, cilin se e mura prej banjos, cilin jam të e përdor me vite veç, edhe tepër mi ka rujt fluk edhe i kam ma të shëndosh. Edhe dini që fluk para 2 viti i kom pas deri qëto, tash i kam deri qëto, edhe nuk është esenca vetëm gjatësia, edhe fluk të shëndetshme mi pas. Një për ju që keni si vjet darsme si që kam one, e përdori këtë maskën për flok, ama nuk e përdori çdo herë, se unë i kam flokët e buta edhe këta kur ta përdori të qysh po pe vrej që ma shumë po mbin flokt. Amo, mas frizurave, kur ti kreni flokët edhe pedini veç, e moni këtë maskë ja 3-4 orë ose gjatë natës ose gjatë ditës, kur do. Ashtu në flokët e terta, vetëm me qitë një maskën edhe keni me pa far rezultati e të mirë ka. Edhe by the way është me keratin, edhe pe vrej që flokët pi kam ma drejta masi që përdori këtë maskën. Gjithashtu, kur t'janë frizurat në pytje, unë e masi që i heki kapsat, para se m'ja nis me i kre, e përdori këtë mrekulli, në atë leshtën, atë lukë që e kam në krye, me qëta kur ta stërpiki tepër let e kam i kre krit flokët e mia. By the way, këta zakonisht edhe kur jam këto, përdori masi që i laj flok para se t'i krehi, edhe është kundra temperaturës të lartë. Produkti i fundit nga Bio Shampoo është ky serumi për flok, do të me qitë në rrojë, ama unë shumë herë qas para se i laj edhe në maje, edhe për që ata i kam shumë majet ma të rujtne se për para. Une në shkurt i kom prej flokt edhe ka gjë i kom pas shkurt, amo bëj B në qëta, jo që jetoni në Gjermani, në Austri, në ashtë në Zvicër, edhe në Serbi, në Kroaci, në Bosnje, në DM 7 euro. Ju nuk e keni idin se sa floki mu ka rrit pas që sojna, se kamera ato më liviz. Unë e përdori para se i laj flokja 2-3 orë, i qes në krye, ujë është edhe nuk është vaj apo shka do që mendoni, edhe kur ti laj flokt, para se ti teri, para se ti krej, i qes në rrojë edhe tepër mirë i bëj masazh për me mujt me pi qat ujë. Erën e ka diçka si mentol, qashtu diçka, edhe ujë është përshini që mu veç mu ka hargju edhe shumë shpejt kam e ble edhe një tjetër, amo në se keni me pështu. Tani the next one, spray për flok ose lak për flok, tepër i mirë, është pak më i shtrenjtë, ama është tepër i mirë, që së më vinë për shembull çdo ditë, ekstra i mirë. Tani e kena këtu një shkum nga Nivea, cila nuk vyn gjo, ama unë e përdori qëto për slick back. Mrekullia tjetër për cilën muj me pa be numër 2 ose 3. Serumi për mramje, Midnight Serum, që është, po, Midnight Serum. Para se të shkoj me flet në gjumë, e qes në dorë, i lemoj pak durt, e qes vetëm në maje, nuk ja u bën flok bërbat, se unë jam që para që më bën flok për 2 orë pa la, dhe më thonë, çdo natë e përdori, shtim për majet e flokëve. Tani, vaj masi që ti rregulloj flok me shka do, është që shto një pako e vogël, e kom ble në DM, në është ja 5-6 euro, është e mirë, është nothing special, okej. Gjithashtu di ka herë edhe në mëngjes me i ly majt, edhe për këtë arsye, mas 3 muaj, se zakonisht shumë shpejt më prishen flokët, edhe masi që po përdori Dysonin e gjitha pedini, amo peshini se sa i kam mirë një për një herë, tash në maj kam i prej sërisht. Nuk e di a ju kujtohet një natë kur kom dal, e që i kom pas framirkat edhe një blazer setter, edhe i kom pas flokët kështu si kaçurrela edhe tepër i kom pas me volumen. Që kush më ka bo këtë volumenin. Ta e kam që janë është 3-4 vjet, Balea është në pytje, edhe është si pluhur, erën e ka me hangër, edhe kur ta qitni mo flokë që ka që ju rritën, edhe nuk mundeni mo mi kre, ta dini që ta, do më thonë nuk mundeni me qitë qëto, po thjesht e ngreni një pjesë flokëve edhe e qitni edhe filo. E keqja kësajna është që ja u bën flok si kur të kthej prej frizerke. Dhe nuk mundeni mi kre, tepër zor është mi kre, edhe do më thonë tanat zezat, ama qaty për qaty ja u bën volumenin. Mua. Tani një sa pa lidhje që ma ka dhanë motra është që kjo si krem për flok kaçurrela, kur t'i bëj unë e dridha e përdori qëta. Amo ma merr mendja mos është edhe kundra nxehtjes, më duket, edhe ma merr mendja mos është për qikat që i kanë flok kaçurrela, se nuk e di apo më kry naj punë, ama gjithë qysh kur të vendosim i bën flok kaçurrela, e përdori qëta para se t'i tjeri flokt në vend të këtina, kur t'i bëj drejta. Qëta e kom ble, oh my God, qëta e kom ble kur kom shku me linë të menu që është dry shampoo, seriozisht nuk kom lexu, se si gratë shtatzana, dhe më thonë, nothing, kur që s'është e rëndësishme, ama është në fakt në ngjyrë, që për shembull kur ta bëj që të slick back, muj shumë kallaj qëto me qitë këtë ngjyrë dhe më duk që kam full flok. Tani me Dysonin atë madhen e dini, Airwrap më duket, po e përdori këtë shkum, është tepër e mirë, mos nëse dini me përdor Dysonin, do më thonë, big yes. Kam edhe një shkum në vend që sajna, ama halo, on të mi shkatru nervat që kjo pasqyre. Një shkum tjetër për kaçurrela, dhe hala nuk e kom marra Dysonin tem të madh, se është motra ma ka marrë automatikisht, si që ma ka blej Albani këtë të riun. Hala këtë shkum nuk e kom përdor, nuk di si çka mi ju thonë. Ama jo që e keni përdor, let me know se çfarë. Got2b dry shampoo Nivea, unë nuk e di a u zhduk, bile që të në Bosnjë në në markete nuk jam të mujtë me gjithë, nuk e di se çka ka ndodhë, tepër u ka një mirë, amo edhe ma i mirë është Got2b dry shampoo, sidomos që kë i gjelbër të nesë ngjyra tjera si ku përdor, amo që kë tepër më ka konvenu, bile mu po. Gjithashtu nëse keni kushtet, definitivisht bleni edhe Dyson në cilin do, edhe ai ma pak ja u prish flok se fenat e thjesht edhe oh, hikrat për flok që e kanë temperaturën deri në 400 gradë, Dysoni që i drejton flokët e ka temperaturën 110, do më thonë pëdini dallimin, ajo është sand prej qefit, edhe ka që ke prej meje, shpresoj që ju kom nimu. Bye bye.